Pas miratimit në Këshillin Bashkiak, Bashkia e Durrësit i akordoi titullin qytetar nderi aktorit të skenës dhe ekranit Mirush Kabashi pas vdekjes. Në një ceremoni të zhvilluar në teatrin Aleksandër Mojsiu, pikërisht aty ku Kabashi holli hapat e parë dhe nisi karrierën e tij artistike, miq, familjar, koleg janë bërë bash në ceremoninë e vlerësimit. Aktiviteti nisi me transmetimin e intervistës së fundit që Kabashi dha pa kohë para ndarjes nga jeta. Më pas, kryetarja Bashkisë së Durrësit Emiriana Sako i dorëzoi vajzës Mendi Kabashi titullin qytetar nderi i Durrësit pas vdekjes, vlerësim i marrë në 76 vjetorin e lindjes së tij. Bashkëpunëtor, koleg, u shprehën mes emocionesh për vlerat e Kabashit si artist dhe si njeri. Mirushi nuk është vetëm një kujtim, po është shumë kujtime. Ndatë para e është një djalë në Durrësak, pasaj ajo që rriti më shumë që një aktor, po një aktor që e justifikoi shkollën që bëri dhe vendin që zuri këtu në teatrin Aleksandër Mojsiu Durrës. Djalë shumë serios, shumë punëtor, se teatri nuk do fjalë, teatri do punë, që të realizosh ato që t'jepën. Dhe Mirushi për fatë mirë t'ati e spektatorve që ndoqen dhe e njoftën, që një aktor që realizoi gjëra shumë të bukura. Po, fati ati që nuk zgjati fort, se aktori sa vjen që kalon në moshë, që rritet në moshë, aq më shumë piqet, aq më shumë formohet, aq më shumë ditë të interpretoj. Kështu që ne ka që patëm kismetin e Mirushin. Për mua është një moment i bukur, sepse është data 17 prill, është ditëlindja dhe unë më duhet të kufizohem tek citimi kaq i vërtet për artistët, që ata njohin vetëm ditën e lindjes. Dhe për mua është një moment shumë i veçantë, për një arsye tjetër në fakt. Pa diskutim që Mirushi mban mbi 60 tituj, mjeshtri i madh i skenës, ka qenë në këtë sallë, ka interpretuar në Teatrin Aleksandër Mojsiu 22 vjet e rresht. Një vit përpara se Mirushi të ikte në një vend tjetër, na ka lënë një intervistë që për mua është një testament i mrekullueshëm i tij artistik, me të gjithë rrëfimin e një jete në skenë, por jo vetëm, me copsa ku falënderon të gjithë kolegët e tij dhe ajo bashkëtarën më të rëndësishëm, publikun e Durrësit dhe ata që i kanë ndjekur në çdo skenë që i ka shkuar. Për mua sot është një premierë. Kjo intervistë e realizuar sigurisht me gjithë impenjimin e teatrit Aleksandër Mojsiu në vim të ciklit Aktorët për Aktorët, dhe jo pa qëllim është bërë ky miksim që aktorët e rinj intervistojnë aktorët e një brezi më sipër, pikërisht për të thënë një mesazh të qartë atë të vimësisë edhe të vazhdimit të teatrit, duke shpresuar që të kemi ende shkëlqimin atyre që në fakt e krijuan dhe i dhanë emër këtij teatri. Me shumë emocione. Sepse për dy motive, një sepse është për vjetori i lindjes, dy sepse po jepet nderi i qytetit mbas kaq shumë kohësh, edhe treta sepse është edhe nipi vet që mban dhe emrin e vet. Me ne do jetë në sallë, që kështu për shumë motive shumë emocione. E kujtoj ashtu të qeshur, ashtu karizmatik, ashtu të gjithë dashuri, dhe më thënë a i përqon të dashuri në çdo pore. E kujtoj me shumë malë.